Jemi në ambientet e pallatit më të ri në qytetin e Durrësit tek Billa në spital me një distancë nga spitali rreth 800 metra dhe në katin e 9 me ashensor patjetër. Ambientet kanë përfunduar, shkallët janë me ndriçim natyral. Disponojmë një apartament 2 plus 1 për shitje 86 metra katror. Ky është apartamenti në fjalë, tualeti i cili është me dritare. Kemi një ambient ndenje dhe kënd gatimi të bollshëm, ballkoni i parë i apartamentit. Nga kjo anë kemi dhomën e parë të gjumit. Dhe dhoma e dytë, e cila ka dhe një ballkon të bashkangjitur. Ky apartament disponon 86 metra katror, është lënë qëllimisht në këtë kushte pasi ju mund të vini të zgjidhni modelin dhe ngjyrën e pllakës dhe të vini të jetoni në të dhe është në shitje për një vlerë prej 1 milion lek metri katror, pra 86 milion lek të vjetra. Për gjithë ju që po kërkoni një apartament 2 plus 1 në këtë zonë, ju mirëpres të më kontaktoni dhe ejani të bëheni banorë të pallatit më të ri në qytetin e Durrësit. Faleminderit.